Në Berat ka nisur aksion i inspektoriatit ndërtimor në bashkëpunim me policinë bashkiake për prishjen e ndërtimeve pa leje. Padromat kanë ndërhyrë në lagjen Uznov. Këto hapësira do të kthehen nga bashkia në hapësira të gjelbërta, në vende ku do kenë të pushojnë edhe mosha e tretë kryesisht që është problematike dhe ku do lozin fëmijët. Kemi kërkuar dokumentacione, sepse kemi edhe disa shtesa që pretendohen për legalizime. Në Fier, banorët po heqin vetë objekte që kanë zaptuar hapësirat publike, duke i hapur rrugë projektit të bashkisë për rikonstruksionin e rrugëve në qytet. Xhamia që ka filluar çmontimi i gjitha misive tregtare që janë aty, po ashtu edhe te këndilojrave dhe shumë kioska dhe ambiente tjera të cilat do të jenë gati për të zbatuar projektin. Aksioni i prishjes së objekteve pa leje prej ditës së shtrirë në të gjithë vendin.